gjykata e apelit ka lënë në fuqi dënimin në një vit burg për deputetin demokrat Ervin Saljani, duke shpallur fajtor për kallëzim të rrem në çështjen e njohur si dosja Babale. Saljani thotë se vendimi është politik. PD-ja mbledh grupin parlamentar dhe kryesinë. Dënimi i deputetit Ervin Saljani ka prodhuar replikat forta mes kryeministrit Rama dhe kreut grupit parlamentar demokrat. Rama e quan ditë të mirë për të vërtetën, ndërsa Bardhi thotë se kreu i qeverisë po keq përdor gjykatat për të dënuar dhe friksuar opozitën. Bashkimi Evropian çel më 15 tetor kapitujt e parë të negociatave me Shqipërinë, duke dhënë fund një ngërçi që zgjat prej 2 vjetësh. Këshilli i ambasadorëve mori vendim unanim pasi vlerësoi se Shqipëria i ka përmbushur detyrat. Kryeparlamentari Aspiro Pali garanton ndërkombëtarët se Komisioni Antikorrupsion nuk do të prek institucionet e pavarura, ndërsa tre ambasadat kryesore në vend bëjnë të qartë se nuk ka kthim pas të reformës në drejtësi. Një ditë pas intervistimit, nis në Ministrinë e Brendshme vlerësimi për 11 kandidatët për drejtorët përgjithshëm të policisë. Ministri do të përzgjedhë brenda javës një nga emrat për t'i dërguar për miratim kryeministrit. Vladimir Putin kërcënon perëndimin me përdorim të armëve bërthamore edhe në rast të ndonjë sulmi ndaj Bielorusisë, ish presidenti Trump. Akuzon presidentin Biden se në konfliktin në Ukrainë po e çon botën drejt luftës së tretë botërore. New York Times zbulon se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka nisur testimi një ilaçi për rritjen e jetëgjatësisë. Rapamnacina besohet se ngadalson procesin e plakjes së qelizave, por shqetësim mbeten efektet anësore. Mbrëma të gjithëve, mirë se vini në lajmet e orës 19:30 minuta këtu në televizionin Klan. Do të jemi së bashku për të njohur me të gjitha zhvillimet e ditës. Dhe në fakt dita e sotme ka pasur mjaft zhvillime pasi deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani u dënua me vendim të formës së prerë me një vit burg nga gjykata e apelit si fajtor për sajimin e provave në të ashtu quajturën dosja Babale. Saljani tha se ky është një dënim politik me prova të fabrikuara. Gjykata e apelit në Tiranë la në fuqi dënimin me një vit burg për deputetin demokrat Ervin Saljani. Kjo është dënimi i gjykatës apelit. Merr dy dëshmitar si ai u gjet fajtore dhe nga treshja në shkallë të dytë për kallëzim të rrem në bashkëpunim në lidhje me çështjen e njohur si dosja Babale. Dënimet mbetën në fuqi edhe për gazetarin Jetmir Oldashi, i cili u detyrua të kryente 100 orë punë në interes publik, si dhe për Albert Veliun e Fredi Alizotin. Të tre sipas prokurorisë së Tiranës kanë sajuar një audio përgjim për të përfshirë vëllain e ish-ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafa në trafikun e kanabisit nga Vlora në Itali. Deputeti Saljani e konsideroi veten të dënuarin e parë politik pas 3 dekadash me prova të fabrikuara. Unë kam bërë një shërbim të madh për interesin publik dhe do ta bëj në çdo formë dhe në çdo mënyrë sido që tjetë. Do t'jem një fushat të jashtëzakonshme, jam i dënuar i parë politik mbas 34 vitesh, do ta bëj nga burgu. Saljani paralajmëroi se edhe duke qenë në qeli do të përgjigjet të gjitha atyre që sipas tij janë përfshirë në vendimin e marrë nga gjykata. Do ta bëj këtë betejë, kjo është akti i parë, po ja u them që në të ardhmen do keni shumë procese tjera, procese mamale tani, jo babale, dhe do ta shohin se si do të shkojë historia në të ardhmen. Vendimi i apelit të dhënë këtë të njëjtë është i formës së prerë dhe në bazë të nenit 71.2 gërma dhe e kushtetutës. Kur deputeti dënohet me këtë formë, ai humbet mandatin. Por cilat janë procedurat që ndiqen në të tilla raste dhe kur pritet që të ekzekutohet vendimi? Kjo është pyetja që është bërë më shpesh gjatë orëve të fundit, do të na jap më shumë detaj pikërisht për këtë gazetari Merin Maçi, i cili është në lidhje direkte në këtë moment me ne me edicionin e orës 19:30. Atëherë çfarë di më shumë rreth kësaj pyetje, Merin?
prej orës 16:00, Prokuroria e Tiranës, si organi i cili do të nënshkruaj dhe ekzekutimin e vendimit të marrë nga gjykata e apelit, e cila dënoi me një vit deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljani, ka administruar vendimin e shkurtuar të zbardhur dhe mëngjesin e ditës së premte pritet të hedhë shortin për të caktuar prokurorin e ekzekutimeve, i cili më pas do të delegoj këtë detyrë tek policia e shtetit, që me njëherë do të vjetë në lëvizje për të shkuar dhe për të ekzekutuar masën e sigurisë arrest me burg caktuar nga gjykata e apelit. Pra ndryshe nga sa çfarë u prit për të zhvilluar ditën e sot me drini, vendimi i formës së prerë i caktuar nga gjykata e apelit do të do të ekzekutohet ditën e nesërme nga policia fill, pasi prokuroria të përcaktoi prokurorin e ekzekutimeve, i cili do t'i hapë rrugë edhe ekzekutimit të masës për deputetin e Partisë Demokratike të akuzuar për kallëzim të rrem. Dakor, ka ende shumë pikë pyetje sa çështje, por për momentin falenderoj që më merrin Maçin, gazetarin në Kronikës Televizion Klanit, që na zbuloi pak më shumë rreth mënyrës si do procedohet, por dënimi i deputetit Ervin Saljani ka prodhuar dhe replika të forta politike mes kryeministit Rama dhe kreut të grupit parlamentar demokrat. Rama e quan ditë të mirë për të vërtetën, ndërsa Bardhi thotë se kreu i qeverisë po keq përdor gjykatat për të dënuar dhe për ta friksuar opozitën. Një ditë të mirë për të vërtetën e ka konsideruar kryeministri Edi Rama vendimin e gjykatës së apelit për dënimin me një vit burg për kallëzim të rrem të deputetit të opozitës Ervin Saljani. Përmes një komenti në rrjetin social X, kreu i qeverisë thekson se për herë të parë gjykatat kanë dhënë një vendim të drejtë kundër shpifjes. E vërteta vonoi shumë, po më në fund nuk harroi të vinte. E pavarësisht se vendimi i sotëm i gjykatës dhe dënimi i ligjshëm i një politikani të spikatur për veprimtarinë e palodhur dezinformuese deri në formën kriminale të kallëzimit të rrem, përmes një dosjeje me fabrikime provash e dëshmish të rreme, nuk besoj se do të ndryshojë gjysendi në aktivitetin e kancerit të shpifjes që helmon për ditë më shumë gjakun e shoqërisë shqiptare. Pale dhe kanaleve të panumërta digjitale të dezinformimit, kjo është një ditë e mirë për të vërtetën. Sipas Ramës, shpifja e deputetit Saljani ishte një skenim për të goditur PS-n dhe drejtuesin e reformës në drejtësi. I menjëhershëm ishte reagimi i kryetarit të grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi, i cili duke u përgjigjur Ramës po në rrjetet sociale, tha se ai po keq përdor gjykatat për të friksuar e dënuar pa ligje prova opozitën. Ti je kryeministri vetëm në botë që bëre ministër të brendshëm vëllain e një trafikante të dënuar droge nga i vendi BE-s. Ti i vetmi kryeministër në botë që akuzosh nga zvendës yt se ka një koordinator të posaçëm për marrëdhëniet me krimin organizuar, i cili nesër pritet të emëroj drejtorin e ri të përgjithshëm të policisë së shtetit. Do të mbetesh unik në historinë botërore për fundin e tmerrshëm dhe të afër që të pret. Edhe kryeministri Edi Rama nuk e la me kaq, pasi në një tjetër replik nga New Yorku, duke i përmendur vetëm gërmën e parë të mbiemrit, e cilësoi Bardhi një shpifës të njëjtit lloji si Saljani. U theme të madhe shqiptarve dhe atyre të rajt treshit e jo vetëm atyre, se kishe kallëzuar në spak trafikantin e drogës që zbulove në familjen time. Po në fakt i gjeve mu si një skuth që i vë në dispozicion bishtin e spërdredhur çdo shefi të radhës, sepse në fakt nuk bëre asnjë kallëzim pikërisht për të mos përfunduar si ky tjetri i dënuar penalisht për veprën më ekstreme të shpifjes, kallëzim i rrem. Ndaj këtyre deklaratave reagoi sërish kreu i grupit demokrat Gazmend Bardhi, duke theksuar se Rama nuk e mbulon dot diellin me shosh. Do të shkojmë me njëherë në selinë e Partisë Demokratike për të parë se çfarë lajmesh janë prodhuar për andetë, çfarë pritet të ndodhë në orë 20 ku mblidhet e kryesia e Partisë Demokratike. Të gjitha këto na e zbulon në lidhje direkte e Yldiz Shuaipi, e cila është me ne. Cili është lajmi më i ri që vjen nga PD-ja, Yldiz? Drejë për pak minuta pritet në fakt mbledhjet edhe kryesia e Partisë Demokratike, një forum ky që pason atë të grupit parlamentar, i cili u mblodh në orët e pasdites menjëherë pas vendimit të dhënë nga togat e zeza gjykatës së apelit që lanë fuqi vendimin e gjykatës së shkallës së parë duke dënuar me një vit burg deputetin demokrat Ervin Saljani. Gjatë mbledhjes së grupit parlamentar ka pasur qëndrime të shumta nga ana e deputetëve, të cilët një zëri e kanë cilësuar një vendim politik të pa precedent dënimin për kallëzim të rrem ndaj deputeti demokrat Ervin Saljani, një vendim që sipas demokratëve shënon edhe vijën e holl ndarëse, vijën e kuqe mes demokracisë
dhe diktaturës e instaluar nga kryeministri Rama sipas tyre, e kanë cilësuar gjithashtu një shpallje lufte ndaj Partisë Demokratike, deputetëve të kësaj force politike dhe njerëzit të opozitës në ndërsi. Në mbledhjen e grupit janë diskutuar, janë hedhur disa qëndrime sa i përket përshkallëzimit të aksionit opozitar, pritet një vendimarrje edhe në kryesi, ku nuk përjashtohet ashpërsimi i qëndrimit të opozitës, duke radikalizuar deri në mosbindje civile brenda në aulën e parlamentit, në komisionet parlamentare. E kombinuar kjo edhe me një përballje, me një protest, pse jo edhe kombëtare. Të gjitha këto vendime pritet të merren në mbledhjen e kryesisë, që do të nisë në orën 20 të mbrëmjes, do të ketë një fjalë publike të hapur për mediat kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, dhe kjo mbledhje kryesisë pas vendimarrjeve të sotme do të pasohet nga një tjetër mbledhje gjatë ditës së nesërme e grupit parlamentar të Partisë Demokratike që pritet të mbahet rreth mesditës. Qartë, mirë, Yldiz, faleminderit për gjithë informacionin. Do të ndjekim të çështje pa diskutime shumë vëmendje moment pas momenti me edicionin tonë informative dhe me gjithë gazetarët që janë në terren, ndërsa sikurse e tham në fillim të këtij edicioni ka patur shumë zhvillime dita e sotme, me të tjerë do të njihemi pas pak. Do të shohim tani pra sikurse u thash se çfarë ndodh pikërisht me të tjerat lajme. Shqipëria, e cila duket se do të çelë në datën 15 tetor kapitujt e parë të negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian, duke e dhënë fund një ngërçi që zgjat prej 2 vitesh. Këshilli i ambasadorëve të Unionit ka marrë një vendim unanim, duke i cilësuar të përmbushura detyrat e vëna për vendin tonë. Pas 2 vjetësh pritja më në fund ka një datë për konferencën e dytë ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimi Evropian. Ambasadorët e vendeve anëtare miratuan të mërkurën në mënyrë unanime raportin, ku thuhet se Shqipëria ka përmbushur të gjitha parakushtet e vendosura nga Bashkimi Evropian për hapjen e grupit parë të kapitujve të negocimit, duke vendosur që 15 tetori të jetë data e mbajtjes së konferencës së dytë ndërqeveritare në Bruxelles. Komisioni Evropian në dhjetorin e vitit shkuar i cilësoi të përmbushura standardet nga Shqipëria dhe rekomandoi nisjen e negocimit për kapitujt e parë, por për 9 muaj vendi ynë u pengua nga Greqia. Kjo e fundit vuri sikush lirimi nga burgu të Fredi Belerit, zgjedhja e tij eurodeputet dhe lirimi i parakoshëm nga burgu, duke se ka zbutur kryeministri Mitsotakis dhe dje ambasadori grek votoi së bashku me përfaqësuesit e të gjithë vendeve anëtare që të miratoi data për konferencën e dytë ndërqeveritare. Në kapitullin e parë, të njohur si thelbësore, do të negociohet lidhur me prokurimet, statistikat, gjyqësorin dhe të drejtat themelore, drejtsinë, lirinë dhe sigurinë, si dhe kontrollin financiar. Praktika është e tillë që kapitulli me të cilin nisi negociata do të jetë deri fundit që do të përmbyllet. Parakusht për hapjen e negociatave për grupin 1 me Shqipërinë është miratimi i një udhërrëfyesi për sundimin e ligjit, si dhe një udhërrëfyesi për reformat e administratës publike. Ndërkohë, kryeministri i Maqedonisë Veriut, Hristian Mickoski, ka uruar Shqipërinë në një dalje për mediat për çeljen e kapitujve të parë të negociatave me Bashkimin Evropian, ndërsa ka dalë kundër kushtit të vendosur nga Bullgaria për ndryshimin e kushtetutës. Nuk duhet të pranojmë kushte mbi bazën e konçensioneve kombëtare në kurisë të qytetarëve, nëse ky është kushti për Maqedoninë e Veriut, atëherë jo, faleminderit, ka deklaruar Mickoski. Gjatë qëndrimit në New York, 6 liderët e Ballkanit Perëndimor, përfshirë këtu edhe kryeministin shqiptar Edi Rama, kanë zhvilluar një takim informal me përfaqësuesin e lartë Komisionit Evropian në largim Josep Borrell. Takimi, siç konfirmon vet Borrell, u përqendrua në sfidat gjeopolitike, veçanërisht ndikimin e dëmshëm të agresionit rus kundër Ukrainës dhe përpjekjet e Kinës për zgjeruar ndikimin e saj ekonomik. Profesuesi i lartë i Bashkimit Evropian theksoi se Ballkani Perëndimor është një pjesë integrale e së ardhmes së Evropës, ndaj ai mendon se antarësimi është i arritshëm me kusht që reformat kyçe të ndiqen me fokus të ri. Më shumë se 30 vende, përfshirë këtu edhe Shqipërinë, miratuan deklaratën e përbashkët të mbështetjes për rimëkëmbjen dhe rindërtimin e Ukrainës në ceremoninë ku morën pjesë presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe Shqipëria përfaqësuan nga ministri i jashtëm Iglia Sani. Deklarata rikonfirmon angazhimin e palëkundur ndërkombëtar për të qëndruar për krah popullit të Ukrainës në luftën e tij për liri, paqe dhe drejtësi. Dokumenti përmban disa pika, duke përfshirë ndihmën për të rindërtuar Ukrainën në rrugën e saj drejt antarësimit në BE dhe sigurimin e rreth 50 miliardë dollarëve deri në fund të 2024-s.
Kryetarja e Kuvendit, Elisa Spiropali, ka garantuar krerët të institucioneve të pavarura se Komisioni Antikorrupsioni, ngritur nga majoranca, nuk do ta prek punën e tyre. Ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian, Britanisë së Madhe u shprehen se s'mund të ketë kthim pas të reformës në drejtësi. Majoranca ka garantuar partnerët se Komisioni Antikorrupsioni ngritur në parlament nuk ka për qëllim të prek punën e institucioneve të pavarura. Në emër të shumicës, kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali gjatë një takimi me krerët e institucioneve të pavarura dhe ambasadorët e vendeve më të rëndësishme, ftoi opozitën që të bëhet pjesë e këtij procesi. Asnjë strukturë parlamentare, legjislative apo ekzekutive nuk ka se si të ndërhyjë dhe nuk do të ndërhyjë në veprimtarinë e institucioneve të pavarura. Opozita të marrë vendin e saj në këto komisione. Shtetet e Bashkuara, BE-ja dhe Britania e Madhe ndonë se cilësuan të rëndësishëm rolin e Komisionit Antikorrupsion për realizimin e reformave. Një zëri thanë se s'mund të ketë kthim pas të reformës në drejtësi. Ambasadori i BE-s shkoi edhe më tej kur i kërkoi majorancës të respektojë vendimet e gjykatës kushtetuese. Vendimet e gjykatës kushtetuese duhet të respektohen siç janë dhe kjo është elbësore në një shtet demokratik. Për reforma në drejtësi, parlamenti mund të luajë një rol kyç për mos kthimin pas të reformave, por për të implementuar më tej në harmoni reformat me të gjithë detyrimet që Shqipëria ka marrë në rrugën e BE-s. Komisioni Antikorrupsioni që ju keni themeluar tashmë është shumë i rëndësishëm në këtë drejtim. Mbështesin përpjekjet për rritjen e bashkëpunimit dhe pavarësisë së këtyre institucioneve, duhet të forcojnë mbikëqyrjen dhe llogaridhënien dhe të veprojnë me integritet. Llogaridhënia e strukturave qeveritare është shumë e rëndësishme për procesin e Shqipërisë. Ka nevojë për bashkëpunim të fuqishëm mes institucioneve të pavarura me parlamentin që të krijohet balanca në qeverisje. Prokurori i përgjithshëm Olsian Çela dhe kreu i KLSH-s teksa e cilësuan delikat procesin e nisur nga Kuvendi përmes Komisionit Antikorrupsion, kërkuan më shumë qartësi, si dhe të ndiqen praktikat më të mira të BE-s. Po shkon drejt fundit gara për zgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit pas dëgjesave të sëmërkurës. Komisioni i posaçëm është duke bërë vlerësimet për secilin prej 11 kandidatëve. 11 kandidatët në garë për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit do të vlerësohen këtë të njëjtën nga Komisioni i posaçëm. Pas përfundimit të vlerësimit me pikë, rezultatet i bëhen me dije kandidatëve në garë e më pas ato pasqyrohen në një raport përfundimtar i cili do t'i dorëzohet ministrit të Brendshëm Ervin Hoxha. Ky i fundit do të zgjidhë njërin prej tyre të vlerësuar me pikët më të larta dhe emri i tij do t'i propozohet kryeministrit Edi Rama. Burime pranë ministrisë së Brendshëm bën me dije se ky proces pritet të përfundohet të premten. Pas firmosjes së emrit të propozuar, vendimi publikohet në fletoren zyrtare dhe menjëherë njëri nga kandidatët merr detyrën e drejtorit të përgjithshëm të policisë, duke pasur Muhamet Rumbullakun. Ky i fundit u dorëzoi nga posti i rëndësishëm rreth 3 javë më parë, duke lënë vakant vendin e kryepolicit, pozicion për të cilin shfaqën interes 15 drejtues dhe ish drejtues policie. Unaza e Madhe e Tiranës do të jetë gati në fund të vitit, zvendës kryeministria Belinda Balluku, që pa nga afër dhe punimet, ka deklaruar se ky është një nga projektet më të rëndësishëm që do t'i shërbejë jo vetëm kryeqytetit, por të gjithë vendit. Punimet në Unazën e Madhe të Tiranës po ecin me ritme të kënaqshme dhe ashtu siç është premtuar do të jetë gati në fund të këtij viti. Kështu ka konfirmuar edhe një herë zëvendës kryeministria Belinda Balluku, e cila ndoqi nga afër punimet. Unaza e Madhe do të lidhet tërësisht dhe do të dorëzohet në fund të këtij viti. Para afatit kontratës tashmë, pasi është diçka që ne po e aplikojmë në të gjitha kantieret. Për Ballukun kjo vepër infrastrukturore ka rëndësi të veçantë pasi nuk i shërben vetëm kryeqytetit. Do të jetë një nga infrastrukturat më të rëndësishme jo për Tiranë, po për gjithë vendin. Duke qenë se në këtë unaz nuk do të qarkullojnë vetëm automjetet që janë të kryeqytetit, por do të qarkullojnë të gjitha ato automjetet të cilat vijnë nga autostradat e ndryshme. Për hapjen rrugë të ndërtimit të Unazës së Madhe janë shpronësuar mbi 580 objekte. Shumica e tyre janë kompensuar me shtëpi banimi. Një punë shumë e madhe që ne bëjmë me komunitetet, tashmë edhe me praktikën e mirë që kemi krijuar duke i kompensuar me shtëpi sociale. Unaza e Madhe e kryeqytetit është mbi 27 kilometra i gjatë. Një studim i bërë nga ana e OBSH-s dhe Institutit të Shëndetit Publik vëren se adoleshentët shqiptar janë mjaft të varur nga rrjetet sociale, sipas ekspertëve të rinj shqiptar janë të katërtët në Europë për këtë problematikë.
Përdorimi i rrjeteve sociale po gjen një shtrirje mjaft të gjerë tek adoleshentët. Një raport i Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe Institutit të Shëndetit Publik thekson se vajzat janë ato të cilat përdorin më së shumti rrjetet sociale, ndërsa djemt e përdorin kryesisht për lojra të ndryshme. Për ekspertët, qëndrimi për një kohë të gjatë në rrjetet sociale apo lojra online krijon varësi dhe ndikon në shëndet dhe arritje shkollore, duke sjellë një përdorim problematik të teknologjisë. Në raport, Shqipëria qëndron në vend të katërt për përdorim problematik të rrjeteve sociale. Studimi i mbështetur në Shqipëri nga UNICEF dhe UNFPA, duke qenë se teknologjia ka marrë një zhvillim jashtëzakonisht të madh në vitet e fundit, kjo vjetëre edhe në sjelljen e adoleshentëve. 30% e tyre e përdoren në mënyrë problematike, gjë e cila lidhet edhe me pasojat në shëndet mendor, si dhe në performancën akademike. Ne qëndrojmë në vendin e 4, për moshën 15 vjeç. Për sa i përket vajzave, Shqipëria mban vendin e parë për përdorimin e rrjeteve sociale për të komunikuar me miqtë. Niveli i përdorimit të media sociale për të pasur kontaktet shumë të shpeshta me miqtë të ngushtë. Këtu të rinjtë shqiptar janë renditur në vendin e parë. Vajzat kanë një prevalencë më të lartë, 51% e djemve dhe 64% e vajzave. Krijimi i varësisë dhe përdorimi problematik i media sociale po rritet nga viti në vit. Raporti thotë se në vitin 2018 vetëm 7% e adoleshentëve kishin përdorim problematik të rrjeteve sociale, ndërsa tashmë ka arritur në 11%. Ushtria izraelite nuk e përjashton mundësinë e nisjes së një sulmi tokësor kundër Hezbollahut në jug të Libanit. Franca dhe Shtetet e Bashkuara kanë kërkuar një armpushim përkohshëm që u refuzua nga ana e kryeministrit Netanyahu. Nuk janë dalur bombardimet e ashpra izraelite në Liban edhe këtë të njëjtë teksa ushtria e këtij vendi nuk e përjashton mundësinë e nisjes së një sulmi tokësor kundër Hezbollahut, siç pohoi edhe shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë izraelite, Herzi Halevi, gjatë një takimi me ushtarë në terren. I dëgjoni avionët mbi kokat tona, jemi duke sulmuar gjithkohës, po e bëjmë edhe për të përgatitur terrenin për një hyrje të mundshme, por edhe për të dobësuar më tej Hezbollahun. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha këtë të njëjtën se Shtetet e Bashkuara dhe Franca i kishin propozuar një armpushim të përkohshëm me Hezbollahun, të cilin tha se qeveria e tij as nuk i ishte përgjigjur me rrugë zyrtare. Netanyahu i bëri thirrje ushtrisë të vazhdonte me fuqi të plotë në rrugën e nisur. Vetëm në orët e fundit nga bombardimet izraelite në qytetet jugore të Libanit ka patur mbi 20 viktima, ndërsa prej të hënës numri të vdekurve për llogaritet në mbi 550. Kreu i qeverisë izraelite u nis për New York, ku do të flasë për tensionet në lindjen e mesme para asamblesë së përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Ndërsa Vladimir Putin ka paralajmëruar se do të godas me armë bërthamore vendet e NATO-s që i japin leje Ukrainës të përdorin armët e tyre me rrezet e gjatë veprimi kundër Rusisë dhe Bielorusisë. Presidenti rus Vladimir Putin paralajmëron përdorimin e armëve bërthamore kundër atyre vendeve të NATO-s që lejojnë Ukrainën të godasë me armët e tyre me rrezet gjatë veprimi territorin rus dhe atë bielorus. Për këtë shefi i Kremlinit paraqiti para Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Rusisë propozimet për ndryshimin e doktrinës bërthamore. Versioni i përditësuar i dokumentit propozon që sulmet ndaj Rusisë nga një vend jo bërthamor me mbështetjen e një fuqie bërthamore të konsiderohen si sulmet përbashkëta. Kushtet se ku Rusia duhet të përdorë armë bërthamore janë tashmë të qarta. Kjo vlen edhe për Bielorusinë si shtet pjesëtar i Unionit. Ndërsa kandidati republikan për president të Shteteve të Bashkuara Donald Trump akuzoi presidentin Biden dhe rivalen demokrate Kamala Harris se po e çojnë botën drejt luftës së tretë botërore, duke ironizuar qasjen politike të Washingtonit ndaj Ukrainës. Every time Zelensky comes, sa herë që vjen Zelensky në Shtetet e Bashkuara, ikën nga ky vend me 100 miliard dollar. Mendoj që është tregtari më i mirë në botë. Trump premtoi se nëse zgjidhet presidenti i Shteteve të Bashkuara, do të jap fund konflikteve në Ukrainë dhe lindjen e mesme. Kryebashkiaku demokrat i New Yorkut Eric Adams do të përballet në gjykat me 5 akuzat për korrupsion. Ai akuzohet nga Prokuroria Federale për marrje rushfeti dhe përvetësim të fondeve të palishme të huaja përgjatë fushatës së tij elektorale. Sipas akuzës, Adams ka përfituar para nga biznesmenë si dhe nga zyrtar turq në këmbim të ndërtimit të një selie tre diplomatike të Turqisë në këtë qytet. Sa kaq policia ka ushtruar dhe një kontroll dhe në rezidencën e kryebashkiakut. Në një reagim të tij, Adams tha se do të vazhdonte të qëndronte në detyrë duke cilësuar akuzat si plotësisht të rreme dhe të pabazuara. Një zbulim i rëndësishëm arkeologjik është bërë në fshatin Shënëmëri të Tiranës, ku janë zbuluar disa varre që i përkasin periudhave helenistike dhe asaj arbërore.
Ndodhemi në fshatin Shënmëritë të Shëngjergjit, ku deri më tani janë zbuluar 5 varre, ama potenciali arkeologjik tregon se mund të ketë edhe të tjerë dhe gërmimet do të vazhdojnë. Në popullsinë e asaj kohe ka pasur të shtrirë edhe kulturën arborore, por gjenden edhe periudha të tjera, si ajo helenistike që i përket antikitetit. Daton që nga shekullit 4 pak të mpare rëson dhe vazhdojnë dhe në mesjetën e hershme që kemi diku shekulli i 7 dhe në shekullin 11. Në varrat shekullore u gjetën dhe bizhu dhe objekte të tjera në argjend, bronz dhe hekur që tregojnë më shumë për ceremoninë mortore që shoqëronte jetën e fisëve të artë hershme. Përmbajnë disa objekte të cilat nuk i gjejmë dot në një vend banim. Janë objekte të cilat japin informacion shumë të rëndësishëm për sa i përket le të themi kulturës materiale. Dalja në dritë e këtij varri, i cili i përket periudhës helenistike ose gjatë shekullit të tretë para erës sonë, ishte sinjalizimi që në këtë kodër ka potencial arkeologjik, por ishte krejt rastësi sepse këtu në këtë kodër por gërmohi për nxjerrjen e inerteve kur ky varr u zbulua. Po çfarë bën këtë gërmim kaq të rëndësishëm? Për arkeologun Maringlin Meshini, ky është varri i parë me të tilla tipare të periudhës arbrit që gjendet në Tiranë. Nuk kemi pasur të tilla dhe nuk kemi pasur në fakt në zonën e Tiranës kontekste funerare. Gërmimi do të vazhdojë edhe më tej në të gjithë sipërfaqen e kësaj kodre, pasi me gjetjet që pritet të dalin do të hidhet më shumë dritë për mënyrën e jetesës së asaj kohe. New York Times ka zbuluar se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka nisur testimi i një ilaçi të ri që rrit jetëgjatësinë. Rapamacina besohet se ngadalëson procesin e plakjes qelizave. Ky është Robert Berger, një 69 vjeçar nga Kalifornia, i cili për të rritur jetëgjatësinë po konsumon prej muajit mars këtë pilulë. Për gazetën prestigjioze amerikane The New York Times, ai ka rrëfyer se pas marrjes së rapamicinës, duket sikur ka më shumë energji. Në një artikull të dedikuar këtij ilaçi që përdoret kryesisht për pacientët pas transplantimit të organeve, disa ekspertë thonë se pilula mund të ngadalësojë procesin e plakjes, ndërsa të tjerë besojnë se rritja e gjatësisë duke vonuar apo duke parandaluar shfaqjen e sëmundjeve vdekjeprurse të lidhura me moshën. Dëshmitë e atyre që ja kanë përdorur flasin për një shëndet më të mirë të mishrave të dhëmbëve apo edhe rënje të dhimbjeve të përgjithshme të trupit. Studimi i kryer online në Shtetet e Bashkuara me më shumë se 100 njerëz tregon se përdoruesit kanë raportuar se ndjenin që shëndeti i tyre në përgjithësi ishte përmirësuar. Deri më sot humbtimet janë më premtuese tek kafshët se kanë provuar se rapamicina rritje gjatësinë e minjve. Megjithatë, në artikullin e The New York Times thuhet se shqetësimi më i madh i disa ekspertëve të jetëgjatësisë janë efektet anësore pasi ilaçi mund të dobësojë sistemin imunitar. Ishte gjithçka për këtë edicion informativ, qëndroni më tej me transmetimin e pamjes.